E shifni në Kuc çka po ndodh. A, a, a është duke reagu dikush prej atyve të mençmeve në thojza? Jo bes ato kitë shit janë, o vëllezër. Ato s'e prishin rahatin me dunjan për Kudsin, për musliman, punë e madhe. Unë jam tu folë për musliman, s'jam tu folë për të hujtë. Që sot unë u gëzova, shembull, unë një këngëtare e njofshme, në Amerikë tonë, në Amerikë në Angli, Dua Lipa, apo? Kur në Angli, kish reagu. Ku s'ta merr mendja? Para çka ka Allahu ka me mbrojt këtë fe dhe me njerëzit që ti edhe mu s'na merr mendja. A jam i qartë? Do me thonë, tash, unë jam tu prit pi hoxhallarëve, pi partive politike, në Maqedoni e në Kosovë, zanë s'janë tu bo, hiq. A një djalë i ri atje në Austri, unë jam, unë jam kundër asaj, i vrajti dy tre të ri atje në Austri, Bashkësitë islame këtë reagun, ne jemi kundër terrorizmit, kundër terrorizmit. Ja, be, a Izraeli çka o tu bo atje? Mos o tu dhonë lule, edhe Izraeli o tu bo terrorizëm. Që dy ditë jam tu prit unë, a ka me reagu Bashkësia Islame e janë, Bashkësia Islame e Kosovës dhe Shqipërisë. Zanë s'bajnë, turp, turp, pa marrë parasysh, nuk më intereson hiç a idhnohen a s'idhnohen. Jam tu, jam, mendoj që jam tu e folë të vërtetën. Turp. Për pa lidhje atje, në Indonezi, në, në Australi ndodh diçka ne kili kili prej këtu. Mo mo bo më interesant. E di me u kallzu të hujve që e ne shef ne demokrat, demokrat. Po du me thonë demokrat, se në, jam tu minimizu, jam... Nuk, nuk e interesant. Shive jahudi çka bëjnë. Polici e mbron atë, atë terroristin atë, atë terroristin e vet, e mbron, e shkon vret fëmijë, policia, ushtria i mbrojnë ata. Ne me dal me fol, ne me fol nuk na mbron kurkush. A jo me dal me bo problem. Pse, do me thonë kjo drejtësia e botës. Drejtësi në botë nuk ka. As demokraci nuk ka, ka fashizëm, terrorizëm, çka të dush thuj. A këtë neve na mveshet, a e shifni ju në botë kush o tu vra. Një, një musliman mundet një, një, një ka levrit. Çka do të që ban muslimani, nëse vle, vret njerëzit pafajshëm, gabim e ka. Gab, vallaj gabim e ka. S'ka burrë n'botë që arsyeton. Ama në ai një e ka vra, dy, tre. O, ti ushtritë e mdhoja në botë, për ditë me vrasin ka 500 me vetë. Musliman në botë, në Afganistan, Siri, në Jemen, në Libi. Po normale u ka bo, gjaki muslimanit normale mu derdh. A gjaki i huaj kur derdhet, ka dalë se Sikur ai si ka thonë, ka lopës teme i ka ra jotja, ka tjetër mesele. A derisa lopa jemi e lëndon tandën, nuk ka problem. Ka dal, lopa jote i ka ra temës, a ti ka, ka mesele këto.